U rikthyem në studio e si që ju paralajmrova në fillim të emisionit të ftuar kemi deputetin e lidhjes demokratike të Kosovës, Sadri Ferratin. Mirë se vini, zotri Ferratin. Mirë se gjerë, faleminderit për ftesën. E ndoqëm edhe një kronik me zhvillimet e fundit sa i përket gjykatës speciale, muajt e partë të këti viti pritën edhe të akt akuzat e para nga kjo gjykatë. A mendoni se kjo do të prek skenën politike kosovare? Ne akoma nuk e dim, realisht çka do të ndodhë. Nuk e dim se edhe a do të ngritën ato akt akuza, kur do të ngritën, ndaj kujt do të ngritën, për cilat vepra bëhet fjalë. Por e di se është një interes të shtetit të Kosovës që të bashkëpunoj me institucionet e drejtësisë ndërkombëtare, edhe që sa më shpejt të qartësohet se ka apo s'ka diçka nga ato pretendime, edhe në rend të parë që ajo etiketë mos bie mbi shtetin e Kosovës, edhe mos bie mbi luftën e drejtë të që populli i Kosovës, pra edhe ushtria e Republikës Kosovës, e ka bërë për lirinë e Kosovës. Ndërsa, se sa do të preket skena, derisa nuk e dim, pra përgjigjen të e para, e kemi vështirë, po si do që tjetë, kur ndodhin gjykimet, normal që edhe ka ma shumë tensione, ka zhvendosit vëmendje së qytetarëve nga temat kryesore, edhe të tjera, por që në cësfar për masat në mbetet me pritë dhe me pa. Por me gjithat është folë shumë kove të fundit se krerët e lartë të shtetit mund të jenë dërë të paret që do të kena këta kuzan nga gjykata speciale. Sa me ndani ju se qëndron kjo? Kemi pa herë pas herë në disa portale, apo edhe postime individuale, por asë një herë nuk ka pas konfirmime të kësaj se kush mund tjetë. Nga se flitet se disa këtë akuzë do të ngritë në raport me ish luftën, pra, në modë me luftën, edhe me ish pjesëtarët e UÇK-s, pra në kapacitetet individuale, por asë njerë nuk ka pasë konfirmume. Pra ndaj të presim, ndërsa se kush ka qenë shtabi, se kush ka qenë udhëhecët, se kush ka qenë komandantët, ne i dim, por nga pozita që po flasim, nuk e dim se cilët janë ata individ në bitë të cilët, pra është e orientu me hetimet edhe akt akuzat eventuale. Zoti Ferratin, në këto studio djetë bashkëpartiaku juaj, deputeti Adem Salihaj ka deklaruar se nëse gjykata speciale fillon me akt akuzat e para atëherë, Partia Demokratike e Kosovës mund të mbetet pa leadership. A distancojni ju nga ky qëndrimi bashkëpartiaku tuaj apo qëndroni të një mendimi? Jo, nuk kam nevoj as të solidarizohem, as të distancojmë, sepse nuk di për shka është fjala, nëse flitet për, dëmonë, për akt akuzën në raport me individet, dëmonë, ne nuk e dim se cilat janë ato për masa, edhe vlerësime se një parti politike mund bedet pa një kryesi është pak e qudishme, po unë nuk po du të japë përërëncim se nuk jam të mujtë me e kuptu, qka është kjo, vetë faktis sepse e thashë se unë, për unë personalisht, nuk e di se për kënë bëhet fjalë, nuk ka pas asgjë konfirmume. Nëse thuet se që ke pas rrasin të ledzoj, se dikush ka postu, po emna ka pas mjaft, edhe disa për aty në emnave kanë në rol të rëndësishëm në Partinë Demokratike, edhe jo vetëm në Partinë Demokratike. Mirë po une nuk du të asë një herë, në jetën time publike nuk jo më dheheq nga informacionet e pa konfirmume. Pra ndë asë këtër nuk do të deklarohem për diçka që ka unë nuk di. Me gjithat se ndosha edhe nuk e së qarua mirë, me gjithat a i thot se liderët tashmë të Partisë Demokratike të Kosovës, ata që udhëheqin Partinë Demokratike të Kosovës, janë të përfshirë në krim dhe korrupsion dhe ata janë ndër të parët që mund të ngritën akto akuza nga gjykata speciale dhe njëkohësisht Partia Demokratike të mbetet pa leadership. Është të supozime, sepse nëse një parti i goditet një lider, normal që ajo parti dobësohet. Ne kemi pas rastin me pasë kur, dhe më thonë, u godit, u marë në nëhetime dhe u dërgu në Hagë, zoti Ramush Haredine, dhe më sfar traume pësaj Alianca për Armëninë e Kosovës, kërë nuk kuptohet, por unë prapë e them, unë nuk e di dhe nuk mund them se kom dë një informacion se kush mund t'jenë. Ata në bitë cilët do të rëndën eventualisht ndonjë akuzë. Pra ndër nuk du zgjerohëm atë e për diçka që nuk e di. Por në përgjithësi si e kini parë ju themelimin e kësaj gjykate dhe a besoni se është në favor të Kosovës? Nuk është matë se ajo sa është në favor. Fundja mund të shërbej Kosovës në pastrimin e hijes që po i qëndërën bi.
pra edhe vet institucionet republikës së Kosovës, por ne atëherë edhe si shoqëri, po edhe si deputet, ne nuk kemi qenë në situatë që të zgjedhin të bëhet apo të mos bëhet gjykata. Dhe kjo ka qenë një paqartësi para opinionit. Neve si pas gjitha spjegimeve kemi qenë në situatë që të zgjedhim, dëshirojmë që ne të pajtohemi që ajo të bëhet, apo ajo të bëhet me rezolutë, si pas ndonjë rezolutë edhe të Kombeve të Bashkuara, që drejt për drejti do ta kishte fuqizu vetë unë mikun dhe me aso vendime i zhvoglu sovraniteti edhe fuqia edhe ndërkombëtare e Kosovës. Prandaj ne në mes të dy këtyre varianteve, ne jemi pajtu që të bashkëpunojmë ne, ta bëjmë ne gjykatën nga se nuk ishte në pyetje që nuk do të bëhet gjykata në rast se ne do ta kishim votu. Sa është e drejtë kjo gjykatë, na mbetet me pa, koha do ta dëshmoj. Por nëse bazohemi në krahasime të ndryshme, nëse bazohemi në informacionet se sa herë dhe sa herë është folë dhe janë akuzu njerëz në Kosovë me dhënat e prokurisë sërbe, ka vendet që dyshojmë se sa janë të besueshme në shumë dhëna me cilat disponohen institucionet ndërkombëtare, nga ana tjera pastaj se sa ka tendenca që diçka të barazohet, dhe tjetra sa shumë krime ka pasur në Kosovë, dhe e shohim sa pak njerëz ka gjykum për ato krime, ndërsa po ta marrim në numër nga se krimet nga njerëz dhe numrat jo real, po themi se sa i madh është pretendimi në raport me shqiptarët pra që lidhet me luftën e fundit. Dhe ne me të drejtë kemi ngritë edhe habin tonë, edhe dyshimet tona, atëherë pra për këtë çësje. Po fundit nuk kemi pas ne mundësi që ta zhbëjmë këtë. Prandaj ne jemi pajtuar që të bashkëpunojmë ne para se të nxjerrët një rezolutë. Ndërsa në total gjithë pretendimet, gjithë çësja, numri, pastaj dokumentacionet, adresimi atyre dokumentacioneve, ne dimë për shumë shënime që janë grumbulluar në 99-2000 kohë në UNMIK-ut dhe shumë prej tyre sa do të nuk dimë as ku ndodhen. Këto do ta tregoj koha, por unë kam dyshimet e mia se në këtë rast ne kemi të bëjmë me një çësje të barabartë, me një çësje të drejtë, dhe ku zbulimi i vërtetës është qëllimi kryesor. Flasim pak edhe për punën e koalicionit qeverisës. Ju jeni në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës. Si e keni parë punën gjatë këtij viti që e lam pas? Në përgjithësi, këtu kemi dy tema. Çështja e punës, pra partneritetit në mes të LDK, PDK dhe të tjerëve që janë në koalicion, edhe funksionimi i institucioneve, pra për vitin që e lëm pas. Partneriteti sikur nuk ka dhënë shaja të ndonjë krize të veçantë, edhe sikur ka një mirëkuptim edhe në prioritetet, edhe në punën, edhe në marrëvajtjen, duke mos i anashkaluar edhe ndonjë krizë edhe paknatësi edhe mos marrëveshje të momentit. Sidomos ajo të buxheti është pa se sa vështirë është me funksionu partneritetet, nga se kishim objektiva të ndryshme, dikush donte që do thotë institucioni A të merrte më shumë, tjetri dëshironte që institucioni B, por më në fund u pa aty ku punohet, aty ku dialogohet, ku bisedohet, rezultatet nuk mungojnë dhe ne ja dolëm që të votojmë buxhetin. Ndërsa se përket vetë funksionimit të institucioneve, vërtet ne kaluam një vit vështirë, një vit ku kemi dilema se a më shumë punum apo u pengum, aty ku institucionet nuk kanë një shprehje për të afirmuar punën e tyre, ndërsa opozita ka qenë tetë agresive me tema të caktuara dhe shumë tema të rëndësishme që jemi bindur se për shumicën e qytetarëve janë prioritet, kanë me të anashkalume. Ne shumë pak kemi biseduar për punësimin, zhvillimin, shumë pak kemi biseduar për cilësinë e arsimit, shumë pak për mbrojtjen shëndetësore, shumë pak për integrimet, shumë pak për afirmimin e kategorive të shoqërisë edhe nevojat e kategorive të veçanta të shoqërisë të cilat kanë më shumë të nevojë, ndërsa më tepër më marr me temat ose makropolitikës ose tema që opozita ka shndruar në kauza dhe ka qenë pastaj një mnuçi përbashkët. Dojmë zgjedhje dhe dojmë zgjedhje. Dhe realisht dy vite fjala më e shpesh që është dëgjuar në institucionet tona aty ku ka qenë opozita prezente ka qenë dojmë zgjedhje. Pothuajse 6 muaj pas zgjedhjeve ne kemi pa një fjali konstante të opozitës. Ne dojmë zgjedhje. Sikur qëllimi kryesor ka qenë pra dojmë zgjedhje krimi i krizës, sesa pjesëmarrja aktive në vlerësimet dhe në
idejet konstruktive, po dhe zgjedhjen e shumë problemeve të rëndësishme për shoqërinë. Uroj që ky vit, pra viti 2017, të ketë një qasje ma tjetër që të punojnë institucionet, të ndihmohet punës e institucioneve, natyrisht duke e pas drejtën se cilin që t'ja vlerësimit, qofshin ato komplemente apo kritika dhe pozicionimin, dhe duke marrë parasysh që edhe do të jetë viti zgjedhjeve lokale gjithsesi, sepse janë mandatore, kështu që ndoshta kjo punë dhe kjo çështje do të kishte kontribut që edhe vetë zgjedhjet të kalojnë me tensione më të ulta dhe në një garë të mirë fill demokratike. A jeni ju pro asaj që edhe zgjedhjet nacionale të mbahen këtë vit? Jo, realisht, unë jam gjithmonë që zgjedhjet mbahen në mandat, dhe të mos bëjmë përjashtime të lehta, nga se atëherë çka ka kuptimin që ne themi do të bëjmë zgjedhje të rregullta. Atëherë bëjmë zgjedhje sa herë që ti tek e dikujt, sa herë që mund të kushtoj që të marr zgjedhje, çoft pozita apo opozita, opozita se a është nervoz opozita apo është shumë ka ngulse opozita, gjë që nuk i shkon për shtati kjo. Megjithatë është dhe këto përjashtime, që... këto përjashtime nuk i bëjnë mirë. Mirë po, sikur të ketë ndonjë krizë shumë të veçantë, sikur të ketë ndonjë skandal shumë të veçantë, atëre mendohet që vazhdimi asaj gjendje e damton edhe më tutje shoqërinë dhe gjithmonë flitet në ato situata. Unë ato situata nuk po shoh. Ndërsa mbajtja e zgjedhjeve, pastaj dy palë zgjedhjeve të njëjtën kohë, është pak problem edhe të menaxhohen teknikisht, sepse ne dimë se një pjesë e madhe e popullatës ka vështirësi në votim dhe mund ta marrim në mend nëse ai tani detyrohet me plotësu tri lista, edhe kjo është një prej çështjeve që duhet diskutuar. Pastaj shumë çka duhet t'ju parapri pastimit lista dhe shumë çka tjetër, a do të jemi të gatshëm pra edhe në organizimin e mirë dhe teknikisht të zgjedhjeve, pastaj ligjet zgjedhore, a do të plotësohet apo nuk do të plotësohet edhe vetë ligjet zgjedhore, edhe nga ona tjetër është problem shkurtimi i mandateve, nikosisht edhe dekoncentrimi nga shumë punë të mira dhe tejet të rëndësishme që duhet të bëhen këtë vetë. Pra, duke filluar pra nga gjykata, duhet përfundimisht të adresohet dhe të përfundoj kjo fazë punës në raport me demarkacionin edhe asociacionin. Temat fështira, tema nxehta, mirë po Kosova duhet ta dëshmoj vetveten. A është e aftë që ti përballoj edhe sfidat të cilat i ka përpara? Megjithatë, muajt e parë pranvera është përfol si periudha kur mund të mbahen zgjedhjet e parakoshme. Sa mendoni ju se mund të ndodhë kjo? Jo, unë besoj që nuk duhet të ndodhë, dhe si pas një procesi normal nuk do të ndodhe. Por nëse dikush është në gjendje me prognozu se do të jetë një situatë nga ato që i thashune të ndonjë një krize, tepër të madhe, ndonjë një skandali tepër të madhe, është çështje tjetër, por unë nuk parashikoj që do të ndodhe në mars-prill. Për mua është dilema se a duhet mbahen në shtator së bashku me zgjedhjet lokale, apo duhet të lejojmë mandatet që të rrjedhin normalisht. Me që jemi në fillim të vitit, a mendoni se do të marrin epilog të njëjtë temat e mëdha si që ishin vitin e kaluar demarkacioni dhe asociacioni? Realisht, unë do të kisha dëshiru që ato të përfundojnë, nuk kom në ndonjë siguri, sepse nuk kom informacionet mjaftueshme, themi se a do të mund të siguruan 80 vota për të votu demarkacionin, edhe a do të mund të përfundojnë puna me statutin, e cili duhet pra të punohet me shumë kujdes, duke marrë parasysh edhe të gjetërat e gjykatës kushtetuese, po dhe në parim, statuti do të jetë një punë ndihshme, ku vetëm një fjali krijon një bivalencë, edhe ajo bivalencë, pra një dy kuptimësi, ajo nesër në teren mund të shumëzohet si një shmangje ose një shtrembrim i një gjendje dhe një qëllimi fillestar të ligjit dhe të rregullimit të kësaj materie, prandaj duhet punohet me kujdes. Do të kisha dëshiruar që këto tema realisht pra të përfundojnë, sa do që tjetë ndishëm statuti, po të vinë randite, sa do që është ndishëm demarkacioni, po të vinë randite, dhe ne t'i largojmë këto tema të cilat realisht janë shumë të rëndësishme, por te për shumë në kanë marrë kohë dhe shumë pak kanë ndikuar në kualitetin e jetës së qytetarëve, mënyrë që pastaj bashkë me këto dy tema, unë po besoj që do të jetë edhe formimi i armatës së Kosovës, dhe gjitha këto tema, unë do të kisha dëshuar që brenda pak muajve të përfundojnë, mënyrë që ne nga dalë shpalosim programet, shpalosim punën e madhe të institucioneve, edhe si vit zgjedhor lokal, por edhe përgjithësi që Qeveria Republikës së Kosovës të punoj me kapacitetin e plot dhe me të vërtet të demonstrojë se sa është e aftë të bëj, dhe shihet
realisht se ku janë të metat e kësaj qeverisë. Jo vetëm me deklarime politike, jo vetëm që çdo deklarim të shkojë në poena politik në drejtimin e krimit të krizave dhe të zgjedhjeve, por më në fund vërtet ta fillojmë me e dallu dhe me thonë me sinqeritetin e plot. Çka është ajo që po na pëlqen dhe çka është ajo që s'po na pëlqen? Qoftë ai pozit apo opozit. Vërtet ne e kemi tepru, edhe unë bëj pjesë në ato struktura, por e kemi tepru. Ne kemi kriju konfuzitet të madh tek qytetari, saqë qytetari duhet të shkojë vërtet ta lej punën e vet, të merret vetëm me leximin e deklarimeve të politikave për të kuptuar se ku është e drejta. Është tepru dhe unë mendoj se për këto teprime dal nga dal ne do ta marrim edhe fakturën për këto teprime që jemi të i bënë në deklarimet e papërgjeshme dhe në situatën e tensionuar që kemi kriju edhe në zvoglimin e autoritetet e institucioneve të cilat ne kemi bërë deri tash. Zotri Ferati, si keni parë idenë e kryeministrit Mustafa për formimin e një komisioni cili do ta matë territorin atje me malin e zi, dhe në bashkë me këtë edhe një pyetje tjetër se apo e mban peng liberalizimin e vizave dhe demarkacioni, a konsideroni se është një padrejt e cila nuk ju ka bërë vendeve tjera? Spari se mos ratifikimi demarkacionit e pengon liberalizimin e vizave këtu nuk ka dilemë, është thonë sa herë. Kanë bërë dy kushte, çështja e demarkacionit dhe çështja e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cili megjithatë është një proces në evolim, pra nuk është një akt që një ditë thuhet se përfundoi lufta kundër korrupsionit. Edhe në raport me Kosovën, por edhe në raport me shumë vende të tjera. Prandaj ajo është një çështje që un kam një bindje, do të kishte marr një vlerësim pozitiv për ato atë sa kërkohet në këtë moment për liberalizim vizave. Por që deri në integrimin e Kosovës, antarësimin e Kosovës, në bashkimin evropian do duhet akoma shumë edhe më shumë rezultate në këto fusha, pra në krimin organizum, luftimin e korrupsionit, por edhe përgjithësi fuqizimin e shtetit të së drejtës. Nga ona tjetër, se sa është e drejtë, janë përgjigj zyrtarët e bashkimit evropian, se pikrisht duke e pa këtë situatë edhe gjithë këtë dhunë e gazin lotëcelës edhe shumë shka tjetër, ka qenë një besim i zvoglum se ne do t'jemi në gjendje, letë të zgjedhim këto probleme, që pjesisht kam pas drejtë, sepse vërtet po del që na fështiri zgjedhim problemet që kemi për para. Sepse po t'kish pas diçka, ne do t'e le, do t'ishi mullë, nëse ka nevoj, prap mes nesh, ose edhe me malin e zi, ose edhe me palin tjetër, mi po pasë sa fështirë. Mosbesimi shumë i madh i opozitës pra në raport me ekspertët e opozitës dhe opozitës në raport me komisionin shtetëror. Pastaj ardha e ekspertëve ndërkombëtar dhe që u zhvlefcu akoma pa u shkruar mirë ajo u zhvlefcu. Pastaj gjithë ato debatet mes ekspertëve pra demarkacionit në formën çfarë është dhe kundër, ka qenë më shumë një konfuzion për shtetarët sesa një argumentim. Dhe kjo në plotni e ka pa se sa komplikume bo një proces që eventualisht mund të mësjet ka që i komplikume. Dërsa, se për këtë tani ideve të reja që dalin nga opozita, është ma te përdashje me mboj temën gjallë, se sa që unë shohë se ajo dhe tjetë një mënyrë mire argumentimit, sepse ata që nuk e njohen vlerësimin e Komisionit Shtetëror, se kjo është teritori, ajë normal që nuk do të bashkëpunojnë, nuk do të anje, edhe nëse e matë këtë teritorin për mbranda. Por unë e kom lexu iniciativen e kryeministrit si një dashje që të punojmë diçka, të merrem me diçka, nga se ne nga një situacion, pra edhe nga një inat, nga njëherë nuk lëvizim nga pozicionit fillestar edhe kur e shohim se kemi gabu, pavarësisht për kënd bëhet fjalë. Unë nuk po jam shefi, bëj pjesë në ata që i beson Komisionin Shtetëror. Më po aq drejt jap atij i cili nuk i beson, por kërkoj më shumë argumentime. Prandaj këto ide edhe që të takohet dhe që të ketë debat, edhe që të matët nëse kemi dy rrugë, nëse nga duke definu teritorin në raport me fqinjët, pra është një paqartësi. Atër ta masim teritorin dhe të thëmë, jemi në ato 10.890 km parafërsisht, apo nuk jemi? Jemi në si përfaqen e përhershme që ka pas pra komuna e Pejës edhe zona katastrale Haxheve, apo jo? Me gjithate, unë nuk presë se kjo do të zgjedhë problemin, por është një rast i mirë që të fillohet nga diku që të bisedohet.
Zëri Ferati, unë të falenderoj shumë për kohën që gjetët për shikuesit tanë. Ishte knaci, falenderit, unë është zgjerosin që edhe juve edhe shikuesve të Tribuna Channel, të uroj këtë vit, të urojmë që do t'jetë një vit i mbarë, një vit që do të sjellë edhe mirëqenje, një vit që do t'na bëjë më të lumtur dhe do t'na afroj qartësinë dhe perspektivën për neve dhe për gjenerata që po vijnë. Faleminderit urime edhe për juve. Unë ju falenderoj shumë shikues të ndëruar që qëndrua deri më tani me Fakt Plus, ju vazhdoni të qëndroni me programet e Tribuna Channel pas pak me pas dit në Tribun me Mirjetën, deri në takimin ton të radhës, mirëmbeqje.